programi i Partisë Demokratike është faktikisht një menu për të ofruar të gjitha pjatat imaginare për të gjitha kategoritë e njerëzve dhe për t'i bërë të ndërrojnë një gjumë me gjellë pasanikësh si thuaj tek lulkuqet mbi muren, mos gabohem. Kështu që besoj që Shqipëria reale, Shqipëria e njerëzve të punës është shumë më e madhe se sa Shqipëria virtuale dhe e njerëzve të llafeve dhe të pjatave bosh në gjumë, e prandaj është një program i cili do të mbetet njësoj si ato pjatat bosh që faktikisht nuk do të shfaqen kurrë në asnjë tavolinë. Falenderoj shumë. Edhe rrugë mbarë.